Përshëndetje të nderuar, mirë se takohemi në argument. Opinioni në vend pa dyshim se ka interesim jashtëzakonisht të madh për të ditur se si po ecin proceset reformatore të paracaktuara nga qeveria aktuale, sidomos në sferën e gjyqësisë. Derisa në planin ndërkombëtar, Maqedonia bëri hapat e saj pozitiv në drejtim të përmirësimit të marrëdhënieve me fqinjët, në planin e brendshëm, pra kruciale për momentin janë reformat në drejtësi. Kjo sferë realisht u targetua disa herë edhe nga faktorin ndërkombëtar si një sferë në të cilën janë të patjetërsueshme reformat, si nga Zoti Pribe ashtu edhe nga Komisioni Evropian. Andaj, ne sonte do të mundohemi t'ju japim përgjigje disa dilemave të cilët pa dyshim se kanë nevojë për shpjegim për ato se çfarë po ndodh me reformat në gjyqësor, apo jetësohen të njëjtat, kah po shkon vendi, me çfarë rezultatesh Maqedonia do të prezentohet para Brukselit zyrtar në fund të këtij viti apo në fillim të vitit të ardhshëm, për ato se çfarë ka realizuar, cilat ligje janë prioritare të cilat duhet të hynë në pakon e parë të ligjeve reformatore si një garanci për ta bindur bashkësinë ndërkombëtare se Maqedonia është në rrugë të drejtë dhe se në Maqedoni përfundimisht do të sundoj ligji dhe drejtësia. Aq më tepër, kur ditëve të fundit pati edhe turbulenca dhe pakënaqësi. Me theks do të thoja në këshillin për reforma në drejtësi, i cili u themelua nga vetë Ministri i Drejtësisë, Zotit Bilent Sali, i cili këshill bashkë me të gjithë komisionet, 7 komisione në numër në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë, të cilët do të punojnë për kahjen se kah do të shkojnë reformat, çfarë është prioritet në fazën e parë, si do të realizohet gjithë kjo duke qenë se faza e parë do të thotë re dhe rezultate konkrete në një pjesë të ligjeve deri në fund të këtij viti. Pra, sonte në studio për të diskutuar për këto çështje, padyshim si dhe për ato se këto ligje duhet të kalojnë edhe filtrin tjetër, pra në kuvend, dhe si qëndron situata atje, duke qenë se kuvendi tashmë është shumë vështirë të mbledh 61 apo shumicën e thjesht për të votuar ligje të cilët shkojnë me shumicë të thjesht, e mos të flasim për ligje të cilët kërkojnë, sidomos në sferën e drejtësisë, të cilët kërkojnë 2/3 e votave. Pra, për të folur për këto tema, sonte në studio me mua panelist është ekspert juridik dhe profesor universitar Bashkim Selmani, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Dhe avokatja Zana Saiti, mirëmbrëma zonja Saiti, është hera e parë që vini në argument, mirë se erdhët. Faleminderit. Zoti Bashkim, ju e dini se ditëve të fundit u bë një buje madhe në opinion me punën, funksionimin më konkretisht të këshillit, i cili mund të themi lirisht se është edhe strumbullari të gjitha reformave të cilat duhet të ndodhin në sferën e drejtësisë. Pra reformat në drejtësi pa dyshim se janë me prioritet dhe këto më veç e dim të gjithë. Mirë po u bë një buje madhe për atë se ky këshill në fakt nga disa antarë që janë në kuadër të këtij këshilli, por janë të jashtëm, e vlerësuan këtë këshill si një mbretëresh angleze, e cila nuk ka asnjë rol në fakt dhe punon në diktatin e qeverisë, është ndikuar politikisht dhe nuk mund të veprojë në mënyrë transparente dhe profesionale. Madje një nga antarët dha dhe dorëheqje. Dhe pas gjitha saj buje, pas gjitha atyre prononcimeve që edhe komisionet brenda në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë të formuara pikrisht për këto reforma, udhëhiqen nga njerëz siç thanë, burokrat anonim të cilët gjithmonë dëshirojnë të përfitojnë nga rasti, dhe sot pas një takimi i cili u realizua me ministrin, të gjithë të shqetësuar që hynë dhe me gjithë ka shqetësime të mëdha me brengosje në atë mbledhje, dolën të gjithë të kënaqur, pra epilogu ishte pozitiv. A u nevojit gjithë ajo buj dhe pse, çka u fsheh mbas gjithë asaj? A është kjo drejtësia për të luftuar pa drejtësinë, apo çfarë konkretisht ishte gjithë ky zhvillim? Po fillimisht, nëse analizojmë situatën, unë mendoj që për opinionin është shumë e njohur proceset këtilla, ti themi politika ngatresësh dhe ngatrestare që gjithmonë nëpër këto labirinte është humbë edhe e drejta dhe drejtësia tek qytetarët. Është fakt se përsa i përket përvojave të reformave në Republikën e Maqedonisë, po ashtu dhe di momente janë kiçe për
prezentimin e proceseve dhe ngjarjeve, është fakt që ky komision as me ne sa pa të mundësi për të analizuar. Këshilli, në fakt, është këshilli ai. Është këshill, po kishte fjalën edhe për nën komisionet, si është Ondreu. Faktikisht është i emëruar si këshill, megjithatë ka rolin e komisionit, kur dihet se në bazë të rolit dhe përcaktimit të pushteteve, pushteti tretë gjithësor ka autonominë e veprimit, ka ligje që përcakton të rregulla, mirë po në këtë rast siç u pa dhe u bë publike, po ashtu nga anëtarët e komisionit, më tepër ka qenë një blef mediatik, se në rast se nuk do të ndëgjohemi ne, do të veprohet në këtë formë, kur dihet se themelësia e këtyre si bëhet, dhe u bën në mënyrë shumë të heshtër. Ne jemi të habitur si opinion, vetëm kur i pamë si këto po ato persona janë të emëruar në këshim. Për ne shqiptarët, faktikisht, kur kuptova se është edhe Zoti Fërçkovski në atë këshilli i emëruar, dhe ai doli i zemëruar në atë moment me diktatet e tij të gjithmonshme që i bën, dhe mua m'vjen shumë mirë që në atë këshill kishte edhe komision ose anëtarë të shqiptarëve, të cilët paralelisht, më thon pozita shqiptare, po sërish kur emërohet një ministër i drejtësisë dhe dihet se gjithmonë më pa drejtësi që është bërë ndër shqiptarët ka qenë pikërisht nga Ministria e Drejtësisë dhe gjyqësori në Republikën e Maqedonisë. Këtu do të them një herë fillimisht mënyra se si u themelua ky këshill, as pak u bë shumë mënyrë interne, dhe det për një herë kur doli në publik, sa që nga tresat e tyre kur dolën fillim nuk habitëm se kur është themeluar, cilat kanë qenë kriteret dhe kushtet që u zgjodhën këto kandidat apo antar, me thonë, fillimisht pa të shkelje të këti karakterit publik, se u bënë në mënirë interne nga në Ministrisë Drejtësisë. Ne pa i ditur se cilat janë antarët, ati filloj me njëherë dorheqja ose pak nëcit eventuale për të glaburuar gjithë shka, si që ka ndodhë dhe rritash nga përgoja një ndërhyrje vetëm, ka shqetësim edhe në mesin e profesorve të tjerë universitarë që miren me këtë lëmi dhe pikrisht ka shqetësime se nuk janë konsultuar të paktën, nuk janë informuar. Mendoni ju se kjo punë është bërë jo transparente apo çfarë? Pse u bë ky këshill kështu në këtë mënyrë, në mënyrë të heshtur dhe papritmas dëgjuam se diçka është duke ndodhur në Ministrinë e Drejtësisë? Kur bëhen organizimet për çështje pozitive, atëherë bëhen transparente dhe bëhen publike, po pse mos të ketë edhe konkurs të veçantë ose mënyrat e kritereve, të cilat janë, sepse duke analizuar gjyqësorin dhe reformën që po pretendojmë bërë ne në përgjithësi, është fakt se ona e profesorëve apo akademikëve, ti themin, sfera akademike është më tepër teorike, sepse çdo reformë që bëhet fillimisht duhet burojë nga vetë gjyqësia. Me thonë, nëse ekzistojnë disa lloje të gjykatave, gjykata e shkallës së parë, shkallës së dytë dhe gjykata supreme, në këtë rast përvoja praktike buron nga shkallëshmëria e gjyqësorit dhe përbërja e saj duhet të jetë përcaktuar të paktën 1/3 të burojë nga ekspertë që det për së drejti kanë parë dhe kanë prekur drejtësitë dhe padrejtësitë. Dhe në këtë rast pjesa tjetër plotësohet me teoreticien, sepse pedagogët janë teoreticien, nuk janë praktik në sjelljen e drejtësisë apo padrejtësisë, vetëm teori. Dhe kjo teori duhet bashkangjitur edhe praktika gjyqësore. Atëherë çfarë mungon? Ku është problemi social? Për gjithçka i mungon. Gjithçka i mungon. Për shembull, Leoni Pakës, po ndërti, po. Më thonë, çka do doja të them nga ajo që dëgjova, nga një intervist në të cilën ishte profesoresha Najçevska, do me thonë, jo vetëm publiku ka ngeli habitur nga mënyra se si është formuar kjo këshil, po vetë antarët e këshilit. Më thonë, ajo personalisht fliste për vetën që e ka kuptuar që është antare këti këshili në trek. Do me thonë, përmet medjeve. Jo, ka qenë trekt, bleje diçka dhe aty njëra e ka përuru edhe ka thënë për postin që e ka marrë. Do me thënë, për një trup që ka, do me thënë, para vetës një pun aqë serioze, të formohet në këtë mënyrë, jo serioze, do me thënë, pri fillimi të regon që mund të presim vetëm dështim. Do me thënë, reformat në gjyqësor janë që është serioze, që do me thënë, tanë kohës, do me thënë, ndërkombëtarët tregojnë që duhet të punojmë intensivisht në këtë drejtim, edhe që ky këshill të formohet në këtë mënyrë, domethënë tregon se s'është imun ndaj ndikimeve politike. Me vetë faktin, domethënë edhe kush është udhëheqës, edhe aty domethënë parashtrohet pyetja sa mund qeveria ose përkatësisht Ministria e Drejtësisë të jetë udhëheqëse e këtij këshilli, kur domethënë bëhet fjalë për ekspert.
para se të vazhdojmë me debatin më tej në këtë drejtim, do doja nga regjia kronikën të cilën sot nga ngjarja e cila ishte nga mbledhja faktikisht e këtij këshilli me themeluesin e këtij këshilli, pra me ministrin e drejtësisë me zotin Bilen Cali dhe deklaratat të cilët u dhanë pas kësaj mbledhje. Ndjekim kronikën dhe kthehemi sërish në debat. Këshilli për reformën e drejtësi do të vazhdon të funksionoj me tempo më të shpejt në drejtim të zbatimit të detyrimeve për të reformuar sistemi drejtësis në Macedoni, thot Ministri Drejtësis Bilen Sali. A informoj se gjatë mbledhjes së sotme të këshillit, në mënyrë konstruktive është formuar grupi punës, i cili do të përpilon regulorën dhe mënyrën e punës së mëtejshme të këshillit, me të cilin do të ullheq profesoresha Mirjana Najqevska. Ministri Sali, një herit edhe kryetari këshillit, mohoi zërat për tërheqje të tij nga këshilli, ndërsa theksoi se i vetmi antar për të cilin ka dilemë se a do të vazhdojë me punë në këshill është profesori universitar Gordan Kallajxhiev. Unë jam edhe më tej kryetari këshillit, kemi formuar grupin e punës e cila do të propozojë zgjidhje për vërtetimin e saktë të mënyrës së punës së këshillit në të ardhmen. Të gjithë 27 antarët janë të njëjtë, mbetet e paqartë deklarata e profesorit Gordan Kallajxhiev, e cili tha se do të tërhiqet nga këshilli, por deri më tani nuk ka marrë shkresë zyrtare se do të tërhiqet nga këshilli. Unë do të bisedoj edhe personalisht me profesorin në mënyrë që të tejkalojmë këtë problem. Ndërkohë profesori universitar Ljubomir Fërshkovski tha se edhe pse në atmosferë të tensionuar, por konstruktive, është mirë që këshilli formoi komisionin që do të shqyrtojë të gjitha mundësitë në legjislativën e tashme të Maqedonisë për gjetje të mënyrës për përsëritje të procedurave në ato raste ku ka indikacione për shkelje serioze të drejtave të njeriut. Nuk janë vetëm proceset politike, gjithmonë ka pasur indikacione për shkelje të drejtave të njeriut, për shkak se proceset politike janë 4 apo 5, ndërsa ka shkelje të konsiderueshme të drejtave të njeriut, të cilët nuk mund të definohen si politika apo të themi dramatik, por bëhet fjalë për dëshmitar të mbrojtur, të rrejshëm apo shkelje të së drejtës së privatësisë. Këshilli për reformën në drejtësi përbohet nga gjithsej 27 antar, të cilët vijnë nga sektori gjyqësisë, profesor dhe këshilltar shtetror. Profesore, dëgjuam kronikën. Kjo është pak a shumë ajo sublimimi i gjithasaj që ka ndodhur sot në kuadër të kësaj mbledhje. Tani, antarët e këshillit a deshën apo nuk deshën të funksionojnë? Për çfarë mesazhi jepet? Është realisht se praktika deri tani në Maqedoni, çështja e ngatresave është shumë praktike dhe kjo ne jep të kuptojmë që drejt për së drejti më tepër maten të drejtat dhe drejtësit për përfitimet individuale, se sa për problemin madhor dhe kapital që po përballet gjithësori në Republikën e Maqedonisë. Do fokusohem më tepër jo vetëm për këtë këshill si funksion, sepse ne nuk i dim cila është rregulloria, cilat janë kompetencat, nuk mund të ndalin mbi trupin gjykuës ose mbi komplet tërsinë e gjyqësisë, sepse dihet është gjykata supreme, gjykata apelit dhe gjykata themelore. Pastaj në kuadër të këtyre është këshilli gjyqësor, i cili ka kompetencat e tij, pra nuk e di sa do t'i keni ingerencat e tyre për të vepruar, por megjithatë unë do fokusohem në çështje tjetër që ka të bëjë për mënyrën e praktikës së terrenit. Pra sa e drejta dhe drejtësia është e prekshme për qytetarët. Në këtë rast, nëse kërkohet e gjithë rritja e performancës së përgjegjësisë, profesionalizmit dhe sistemit të drejtësisë në veçantë të pushtetit gjyqësor, unë kam fokusuar tre elemente bazë me të cilët reflekton nga vetë qytetarët se sa ata i ndjejnë dhe i gëzojnë të drejtat gjyqësore. Një fjalë thotë, një fjalë urtë pra, drejtësia jo funksionale është pa drejtësi. Dhe ne realisht mund të flasim se drejtësia në Maqedoni deri tash ka qenë dhe është e prangosur. Dhe tash këtë synimi jon, edhe i opinionit, por edhe ekspertëve të gjithë qytetarëve, është si të shprangosim drejtësinë e cila është e prangosur nga vetë pushtet mbajtës. Pra në këtë rast është moment kyç, sepse në aspektin shkencor dhe në aspektin juridik pushtetet janë të ndarë. Pushteti gjyqësor është i paprekshëm. Dhe nga momenti që insistojmë ne
a me komision, a me këshill, a me trupat jashtëm, janë këto të cilët do të prekin gjyqësorin. Prandaj, do fokusohem në aspektin e gjyqësorit, që mund të analizojmë në tri kritere, është kriteri par kundërvajtës, është kriteri i këndvështrimit penal dhe kriteri i këndvështrimit që ka të bëje me çështje civile. Dhe pikërisht këtu është edhe e prekur problemi më esencial që ne mbas të hulumtimeve që kemi bërë brenda 10 viteve, kemi shumë dhëna, po është misioni i kufizuar, nuk e di sa do kemi hapësirë për të prekur gjitha këto elemente dhe problemet që po paraqiten në raport me tash ka 2 elemente. Elementi parë është jus privatum, që i rregullon proceset mes individëve dhe paraqitet pushteti apo gjyqësori ai që i rregullon këto konteste mes qytetarëve. Dhe është raporti tjetër në individ, raport individ institucion dhe raport institucion mes institucioneve, që këtë rast i përshkruan e drejta publike apo jus publikum siç njihet në të drejtën romake. Pra kjo është bazamenti bazë që ne do të diskutojmë. Dhe tash, kur flasim se shteti së drejtës nuk ka funksionuar, pikërisht gabon. Sepse për qytetarë, gjithçka ka funksionuar në mënyrë jashtëzakonisht, të themi në mënyrë jo të drejtë, që ka glaburuar të drejtat e qytetarëve, dhe pikërisht ka qenë grup indikuar politik që ka drejtuar dhe udhëzuar gjyqësorin në Republikën e Maqedonisë. Prandaj, problemet paraqiten. Nëse shkojmë shkallën e gjithësisë, pra ka disa elemente që unë kam analizuar dhe që mund t'i prekim, është e para, dhe me thonë, 12% e palve nuk i pranojnë aktet juridike në mënyrë të regull. Pra, kupton, kja. Aktet e regull të nën kupton, me thonë, fillimi i dërgesave dhe ftesave, apo thirjeve që ndodhë mes palve dhe institucionit. Me thënë, 12% e qytetarëve, pikërisht i humbin këto të drejta, sepse në për labirinthe gjyqësore ndodhë që fillimi i veprimit juridiko-administrativ apo dhe gjyqësor të fillojnë nga momenti i ftesës. Ka kish përderime mrenda anës postale, anës individuale që duhet t'i dërgojnë në adresën e saktë dhe këshumë e radhë. 90.8% paraqitet faktikisht pengesa ndër institucionale. Pra sa komunikojnë institucionet me institucionet, sepse një pjesë të drejtave që për i humbin qytetarët, pikërisht është mos koordinimi i sakt dhe në mënyrë precize mes institucioneve. Ja, për shembull, nëse zhvillohet një proces gjyqësor, ta zem, ose penal, ose juridik, dhe në këtë rast trupi gjykuës do një adresë sakt për x individin, ose në mënyrë tjetër, dhe këtë qoftë e dhëna nga ana policore, ta zonë thëjze nëse duhet një dhënë e sakt ku jeton banori, ku ka vendbanimin e sakt e kështu me radhë, kjo është pjesë që afër 90.8% qytetarët i humbin të drejtat e tyre. Pastaj, e kemi 21.2% cilësia e aktvendimeve ose aktgjykimeve dobta, kontradiktore dhe të paqarta. Ne kemi marrë disa aktgjykime të sjellura, qoftë të qytetarëve, por edhe nga ana e gjyqtarëve të cilët më tepër shkojnë në formë të shablonit të sjelljes së aktgjykimeve, edhe shpesh herë ndodh që vendimi të jetë bërë me adresën në dispozitiv me emra të tjerë, ndërsa në arsyeshmëri me emra të tjerë. Është një kundërshtim që 21.2% më thonë qytetarët i humbin këto drejta nga pakujdesia e sjelljes së cilësisë së aktgjykimeve dhe të aktvendimeve. Vazhdojmë më të qenë. 23% aktgjykimet nuk përmbarohen në kohën dhe në momentin e duhur. Ta zonë, në aspektin civil, në qëse paraqitet një kontest, pala mund të afitoj një të drejtë të caktuar. Mirë po, janë labirinthet juridiko-gjyqësore, me të cilët gjykatësit përmbarues, pra në këtë rast që është një kuadër të çështjeve civile, këto i mbajnë të lënë në përsirtar, dhe qytetarët pasi që kanë shfrytzuar gjitha mjetet juridike, nuk mund t'i kthehet prona, ta zonë, nëse në atë pronë është ndërtuar një shtëpi e kështu me radhë dhe me legalizimin që ka krijuar shumë probleme, ai ka shtëpinë të legalizuar, por në pronë dikujt tjetër që është temë tjetër që ta mund ta diskutojmë, vetëm ti kapi disa nga elementet bazë që të kemi hapësirë për të ditur se cilat janë problemet bazë që po paraqiten dhe këto probleme të terrenit nuk i shef politika dhe nuk i shef sistemi gjyqësisë. Pra flasim për qytetarë dhe këtu është një problem, se ligjet gjithmonë sillen realisht për këto që janë pushtet dhe për institucionet, a është e kundërta. Ligjet janë për të komuduar dhe për të respektuar dinitetin dhe pasurin e individve
në përgjithësi. Pjesa tjetër, 14%, pra, ka të bëje me mbajtjen e lëndën në përsirtar, që nuk vijë në funksion. Kemi shumë rasht, në qose ndërtojt një shtëpi në mënirë pale, kur prona është kontestuese, a i për një muje ndërton faktikisht objektin, pronësia akoma është kontestuese. Pasandej, mbajtja e lëndë përmendëm, po ashtu me 7.9% që po paraqitet drejt për së drejti është korrupsioni. Pra, në këtë rast flasim për mënyrat e lëndë që janë të zgjidhura ose që i kanë zgjidhur në bazë të korrupsionit. Pra, vetë nocioni, korrupsion, rrëth nga fjala latine, korrumpere, që do të thotë shkatron, rënon, gjithë shka që është në interesin e përgjithshëm publik. Po ashtu, mënyra me 9%, pra deri tash arritëm 1%, mënyra jo e rregullt e pagesës gjyqësore nëpër gjykatave. Pra mënyra jo e rregullt e pagesës gjyqësore. Shpeshherë ndodh që qytetarët mos të informohen në kohën dhe momentin e duhur, ose një taks të zëm administrative nuk e ka bërë në afat 8 ditor, 15 ditor dhe kështu me radhë, por jo me fajsin e qytetarëve, sepse edhe këtu kemi shumë kufizimet të drejtave të njeriut, po ashtu dhe të kontesteve juridiko-civile, për arsye se ta zonë, shkup mund të funksionojë gjithçka në rregull. Ne kemi bërë një anketë tjetër në mënyrë të detajuar se cilat janë pengesat. Ja, për shembull, nëse shkojmë në vendet rurale, sidomos në përfshatra zonë të tjera, pjesa e aktgjykimeve, aktvendimeve, ftesa që bën lihen në përçajtore, është problem tjetër që nuk shkon deri te pala. Mirë, po këtu është edhe shkëputja e së drejtës mes individit dhe institucionit. Dhe kretë këto institucionit, pra duke i ditur si problem, kjo është pjesa e parë që folë. Ta shkemi pjesën e dytë, që mund vazhdojmë më të tjerë, janë raportet mes institucionit. Oke, do të flasim për këtë pjesë, vetëm të ndëgjojmë zonjën Zana, në perspektivë, nga gjithë kjo që u tha deri më tani. Çfarë mendoni, keni nga pishman që jeni avokate, apo jo? Kam drejtën, tani e kam fillu në me thënë avokati, jam relativisht e re në këtë punë. Po jo dhe në sferën e drejtësisë, keni përvoj, keni punu? Po, kam përvoj, po kam punu në me thënë në sferën e notërisë, ku sendet janë më të reguluara, ku e bardha është e bardhë, edhe zeza është e zezë, edhe në me thënë ajo sferë së është aqendikuar në me thënë nga në aspektin politikë. Sa i përket avokatisë, me shumë keqardhje do konstatoj që nuk është në nivel të duhur, edhe, do më thënë, reformat pa tjetër zbatohen edhe në këtë pjesë, nga që avokatia është ajo ura lidhëse, do më thënë, mes qytetarve dhe gjyqësorët. Do më thënë, ka profesionist, çdo respekt për ato. Me gjithat, në avokati, në fushën e avokatis, ka atë shumë konkurencë jo lojale. Do më thënë, numri avokatve është aq i madhë sa që sinqerisht mendoj që dukush duhet meret me këtë. Nga që unë shpesh e them si batut të konstatoj se ma shumë mire me anëm psikologjike të palve se sa me punë juridike. Nga që në përgjithsi, nga jo që unë shoh në punë, do më thonë, qytetarët kanë humbë besimin të avokatët, edhe kjo ndodhë për atë arsye se shumica dërmuse, do më thonë, spaku aty unë ku veproj, nuk e kryejnë punën e vetë me profesionalisë. Atëherë, si mundet si pas jush të kthehet besimi? Të gjithë sferat e drejtësisë, sepse aty është besimi dhe zanatilla e funksionimit të shtetit në një farë mënyrë, shtetit ligjor dhe aty juridik. Ashtu. Besimi mund të kthehet në atë mënyrë që domethënë s'do funksionojnë më gjërat te ne ashtu si funksionojnë vetëm për formë, pro forma, domethënë ne kemi ligje të cilat sillen, po kur si implementohen, ne kemi tash një këshill për cilën flasim edhe është absurditet që grupi punues për rregullore formohet tani pas 5 muaj që është formuar vetë këshilli. Do më thonë, qka kam bo ato deri tani? Normal që nuk mund presim rezultat për deri sa ato endes kam pas regulore. Do më thonë, nga jo që dëgjova unë nga profesoresha Najqevska, është se lene se s'kan regulore, do më thonë, ato se kanë të qartë edhe qfar duhet punojnë në këtë këshilë. Do më thonë, ato se kanë qartë, a është kjo thjesht një, do më thonë, një trup që dhe ketë, do më thonë, karakterin këshilë dhënës, s'kan qartë me qfar mandat janë të zgjedhur, do më thonë, disa propozime, pra ndaj edhe ishin këto paralajmërime, do më thonë, për dorheqje. Nga që disa propozime që ata kanë dhënë, do më thonë, janë refuzuar, edhe atë, do më thonë, mënyrë të heshtur, nga një tjetër ato janë ekspert. Për qëfar janë angazhuar këto ekspert? Do më thonë, duhet sendet të definohen, edhe që diçka t'jep rezultat, ti duhet t'a dish pikësynimi, do më thonë,
në cilën drejtim duhet veprosh. Ti kthehem avokatis, do me thënë, për fatë keqë, niveli i vetëdijes, do me thënë, tek më përgjithësi, flasë në shoqëri, pastaj edhe si profesionist, nuk është aq i lartë që në një pun të kryem me profesionalizëm, në qoftë se nuk ekziston, do me thënë, mekanizmi kontroluas. Në avokati, mendoj që kjo mekanizm së funksionon si duat. Në me thonë mekanizmi kontroluës, se egziston, egziston ligji për avokatin, egziston, do me thonë, statuti, egziston regulloria, egziston kodeksi etikës, gjithë shka, me gjithat sa i përmbahen avokatët kësaj. Edhe kjo duhet reguluar, se di profesori që farë me dënë. Po, është fakt, unë i kam studimet shumë të sakta. Dhe... Po, mirë, ju jeni ndoshta më egzakt. Jo, nuk është asnjë problem. Janë situatat përgjithshme, sepse institucionet e përgjithshme duhet funksionuar. Ja, unë i kam për raportet, është fazën e ditë, përse përket avokatis, pra janë pala me dëmtuar. E dini pse janë pala me dëmtuar? Sepse tash cilësin, thojza, të rolit të avokatit, tani më gjyqtarët e bëjnë vetë. Shpesher ndodhë në praktikë që t'i bëjnë ankesë vetë lëndës vetë, gjyqtarët, dhe kjo është një nga problemet basë, e kam të studiuar në mënirë të detajuar, në marrja e kompetencës. I do qëmi tash edhe pjesën tjetër të raportit, me keqardhje e them se roli avokatit tani më ka shëndruar si pjesë avokatit të trokas në dirë të gjyqtarit, qoftë në mënyrë publike ose individuale, dhe kjo lë hapësirë për dyshimet eventuale. Nëse analizojmë lëndët, do shihni në aspektin penal. Nëse analizojmë lëndët që kemi të bëjmë kur kemi avokat dhe kur nuk kemi avokat. Lëndët që kemi avokat, masa sankcionuese është më e ulët. Te lëndët ku s'kemi avokat ose kur është mënyrë detyrë zyrtare, procesi ose angazhimi i avokatit është më e lartë. Kjo është faza e ditë që mund flasim. Për pata qëllimi këtu te institucionet dhe raportet mes institucionet. Për të mbajtur një proces gjithësor, faktikisht janë këtë rast flasim për çështjet penale, ka disa subjekte që marrin pjesë për ta zbardhur dhe dëshmuar të vërtetë. Në këtë rast janë organet policore, organet e prokurorisë, organet e gjyqësisë apo trupi gjykuës në këtë rast, dhe në këtë rast këto institucione janë të detyruar për të zbardhur dhe dëshmuar të vërtetë. Në praktik ndodh e kundërt. Pikërisht këto institucione sikur duken janë në luftë me njëra tjetra dhe glabërojnë të drejtën dhe drejtsinë. Pra, pjesa që ka të bëjë pikërisht me këto institucione, unë do ndalem vetëm në aspektin e ti themi institucioneve me karakter publiko-privat. Ja, për shembull, kemi pjesën e përmbaruesve, që tani përmbaruesit në Maqedoni më tepër si në komunizëm që frigoheshin qytetarët nga policia, tani vetë zonë vendin e parë friga nga përmbarues. Do shihni prej 20 e ca përmbarues, me thonë, prej tyre 6 deri 7 kemi që janë bërë milioner. Pa. Është një element me të cilën duhet të studiohet dhe si vihet deri tek kjo pasuri. Sepse qytetarët të drejtën dhe drejtsinë ndjejnë dhe përjetojnë vetë. Ato i dinë më mirë se ne teoreticientët që merremi me këto çështje. Pjesa tjetër. Po ashtu, nëse shkohet të garantohet e drejta e pronës dhe e drejta e jetës. Në pjesën e madhe, afër 80% të ngritjes së hipotekave, është problemi hipotekar, me të cilën me pa të drejtë qytetarët lihen në rrugë. Prandaj edhe këtu mediat duhet të jenë më të fokusuara, ku ka nevojë të gruesit të shkojmë ka 20 media ose kamerat ndryshme të përcjellin, kur të njëjtën gjykatë cilën dha gjykime të ndryshme. Do shihni se brenda 60 lëndë ose 20 lëndë që zgjidhin, afër 15% të qytetarëve me pa të drejtë ngelin në rrugë. Edhe këtu ka afate kohore se kur lihen si garanca sendet e luajtshme apo sendet e paluajtshme. Në këtë rast sendet e paluajtshme njihet si hipoteka, ndërsa sendet e luajtshme njihet si pengu i dorës. Po ashtu, është problem tjetër, garancioni. Në këtë rast, duke filluar me kompanitë private, qoftë me celularët ose rasteve të ndryshme, garancionet të nuk respektohen nga vetë pala. Ja ta zonë vetëm një nga operatorët që pëndodhë në Maqedoni. Nëse një aparat telefoni ka garancion për një viti, ndodhë që mbrenda paraqitjes së kontestit. Kur pala, pra ku momenti që paraqitet një çështje kontestuese, dhe ekspertiza duhet të bëhet nga një institucion i pavarur, çfarë ndodh thash? Të njëjtët ankesa i drejtohen vetë institucionit dhe kompania që e servison të njëjtat, faktikisht i krijnë ajo dhe nuk është palë neutrale.
po ashtu për mbarusit folëm, dhe shumë çështje të tjera, ja për shembull këtu për dërgesat postale, a i dërgon në kohë aktet apo shkresat postale, dhe shifrin se 27.39 është një nga problemet basë që është këput qytetarin nga e drejta juridikë. Pjesa tjetë, shkojmë tek ana mjekësore. Ju e dini se në praktikë ndodhen caktimi i terminive të caktuar. Ka mbi 24 lëndë që unë i kam verifikuar dheri tash, si dhe mos në për komisionit konsuliarë ose komisionit të tjera, dheri sa të caktohet termini nga mjeku A, ndodhë që pacientët të vdesin dhe e drejta as pak të mos realizohet. Ta janë njësër formash dhe problemes që i përket raportet mes institucionet. Pjesa e tretë që tash duhet të fokusohet. Është fakt, ju dëshini në Perandorinë Romake, senate silte ligje. Dhe çdo ligje që silleshte, di vitet e parë. Senatorët ishën detyruar që t'i mësojnë ligjet, përmendsh, pra në mënyrë mekanike, dhe afër një vit e gjysë, të njëjtët ishin të detyruar të i mësonin edhe qytetarët me ligjet. Këtu nuk e di cili gjyqtari ka mësuar ligjet, dhe ku është praktika gjyqësore që lëndët të zgjidhen në aspektin praktik. Pra neve realisht duhet na flasë praktika gjyqësore. Po, prej ku duhet të fillohet sa për opinionin për të qenë, po, sa për opinionin për të qenë praktikën gjyqësore. Ja, për shembull kemi një shkruazim. Kur dihet mosha e caktuar, fëmia i takon nënës deri në moshën 12 vjeçare ose periudha e caktuar. Ja kemi raste kur fëmia s'do të shkojë as me nënën, as me babën, as me asnjërin nga prindit, por do të shkojë me gjyq. Shembull ta zonë thojza për kujdes. Ligji i parashë. Mirpo, Maqedonia nuk ka shije gjyqësore që të futet dhe të trajtoj problemet juridiko-civile për qytetarët dhe praktika duhet të reflektohet. Prandaj edhe ligji i dimë tabelave kur është bërë, një nga pjesët bazë në ndryshimin e gjyqësisë dhe në ligjet gjyqësore, një është pjesa novella. Pra novella do të thonte tregimet e njerëzve të zgjuar se si zgjidhin problemet mes qytetarëve. Pjesa tjetër, kemi një shkelje flagrante, pra si se në Republikën e Maqedonisë, të gjitha ligjet që sillen me shkronja kapitale sillen në emër të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Asnjë ligj që sill deri tash, asnjë ligj nuk përmban asnjë nenus, asnjë akt të veçantë që do ishte mendimi nga qytetarët sa ato i ndjejnë dhe i gëzojnë të drejta. Pra ligjet në Maqedoni janë të importuara nga jashtë dhe insistojnë të përshtaten. Por deri tash është dëshmuar se këto ligje nuk bëhen trunk i qytetarëve. Ne flasim për të drejtat, për shembull civile, juridike e kështu me radhë. Mirë, por nëse shkoni të anketoni qytetarët sa i ndjen këto drejta, do shihni që është një zemrim jashtëzakonisht i madh dhe këtu janë problemet bazike, sepse këto reforma nuk mund t'i bëjë këtë këshill. Unë sa e kuptova, pra në mënyrë interne, njëri nga ato anëtarët e këshillit, këtë këshill që pas probleme esencial, sepse nuk i këtë pas të caktuara pagesat apo më ditjet ato mënyrë reformës që të bëhet pagesa e këtire antarë. Me thëmë, nga e para është kjo, nuk është zyrtare, po me që ato, kjo është problemi më esencial. Dhe nuk kam shpresë se këtë këshill, apo të themi edhe nën këshillat tjera, edhe nën komisionet tjera që dhe të bëhen, pa më pasur një qasje reale që ndryshimin të vinë nga mërënda gjithësori. Të seleksionohen gjyqtarët të cilët kanë praktikë. Atëherë, le të vazhdojmë kështu me radhë. Prej ku duhet të fillojnë reformat? Nga këto segmente të cilët ju sapo i thatë, apo nga ligjet të cilët do të kishin rregulluar, ajde le të themi edhe proceset të cilët vlerësohen edhe si të mundtuara, sepse në përburgje ka njerëz që dërgjin dhe janë fare të pafajshëm. Dhe kjo është një pjesë shumë e dhimbshme për ne shqiptarët, zoti Bashkim. Unë të them për strategjia, sa e kom lexuar, nuk e di, a keni një uri për strategjinë e cila është formuar, pra është kompletuar nga ana e njërit prej komisioneve që mirët me këtë pjesë, nuk parashef, nuk ka udhëzime për mos përsëritjen e rasteve politikisht të mundtuara, nuk parashikon rizgjedhje të përgjithshme të gjykatësve, dhe nuk është parashikuar as kyçja madje gjykatësve jashtë akademisë për gjykatës dhe prokuror publik. Dhe kjo është një prej vërejtjeve nga ana e qytetarëve që këto kanë vërejtje në këtë pjesë, duhet të inkorporohen edhe këto ligje, dhe parashikohet para së gjithash, parashikohet në këtë
strategjisë, zgjedhja dhe avancimi i gjykatësve të bëhet nën kritere të qarta dhe rigoroze, për forcimi i sistemit për shpërndarje të pavarur të lëndëve AKMIS dhe kritere më të rrepta për zgjedhjen e këshillit gjyqësor, si dhe inkorporim të përgjegjësisë individuale për të gjithë anëtarët. Tani, ku është e mira dhe çka është ajo që duhet të inkorporohet? A janë rregull këto që janë futur dhe këto që janë lënë anësh? Sepse këtu bëhet fjalë për rastet montuara politikisht, kryekëput raste shqiptare. Kështu ka një rregull, domethënë, unë më tepër jam edhe pedagog i drejtës romake dhe i njoh në hodhësi sjelljen e ligjeve dhe mënyra e veprimit. Mirë po, Maqedoni është një shembull eklatant me cilën përshkruhet. Këtu nuk është problemi i ligjeve në Maqedoni, është problemi i ligjvansit. Unë edhe në këtu studio para dy viteve e kam debatuar të njëjtën bashkë si duket edhe me ju, problemin e proceseve të montuara. Këto ditëre raste që aktualisht ne i njohim si opinion, kjo është vetëm simbolika e zollumit se si ka vepruar gjyqësori ndaj nesh në përgjithësi. Por unë kam punuar afër 9 vite gjykat, dhe pikërisht jam larguar nga gjykata sepse psikologjia e mentalitetit jo të gjithë gjyqtarëve, po flas për lëndët penale, që gjikonin. Nuk ishte interesi i tyre të zbardhin të drejtën dhe të vërtetën, por ishte interesi i tyre që të mbillet lëndë. Dhe këtu është problemi esencial, sepse tash edhe me ndryshimet e reformat e reja që u bën para disa viteve, u sollën disa lloje të kritereve se si cilën lëndë penale, për shembull X gjyqtari, sa lëndë duhet të zgjidhë, sa civile, sa kundërvajtje. E drejta dhe drejtësia nuk matet me numër. Por zgjedhja cilësore e dhënjes së vërtetës dhe drejtësisë nuk kohën dhe në momentin e duhur. Atëherë a parashikohet diçka këtu në këtë drejtim? Po ne kemi ministrin e drejtësisë dhe këtë duhet të bartet përgjegjësia. Jo, po është kjo periudhë, po ka përgjegjësi. Ne themi kështu, nuk ka krim pa gjurmë. Në këtë rast krimet janë se janë fatë njerëzish, janë gjenerata njerëzish. Në këtë rast ja u shumë ja u propozoi rast. Si duhet të rregullohet konkret? Duhet të rregullohet me ligj, sepse as kjo nuk është. Jo, se jo. Gjykatës nuk ka me ligj të rregulluar që duhet të mbarti përgjegjësi individuale për punën që e bën. Jo. Kush e kontrollon atë? Gjithë për këtë rast është shkallëshmëri gjyqësore, që gjykatat kontrollohen mes vetë. Dhe në këtë rast gjykata e lartë apo gjykata supreme është ajo e cila verifikon rastet e caktuara. Mirë, po këtu deri tash roli i ministrit drejtësisë, jo për aktuale, po flas për gjithësi që në periudhat e caktuara kemi pasur, ka mjete juridike me të cilat mund të shfrytëzon. Cilat janë ato? Vetëm të bëj revizionin ose verifikimin e lëndës që janë gjykuar. Po edhe këshilli gjyqësor. Edhe këshilli gjyqësor është i ftuar në aspektin juridik. Është hierarkia gjyqësore. Ne flasim tash për gjendjen faktike, jo për ligjet dhe respektimin e tyre, sepse në gjitha mënyrat funksionale që ka të bëjë, ja për shembull, pse thash këto raste vetëm janë një simbolik i së keqes që doli si vulkan. Ne kemi dhe shumë njerëz që gjeneza e gjithë problemit të sistemit gjyqësor është në Këshillin Gjyqësor. Jo, nuk është vetëm Këshilli Gjyqësor, ajo është një qark funksional, dhe cili do nga këto nuk funksionon, prishet dëmzori. Pra, prishet dëmzori dhe me prishin e dëmzorit, ja unë personalisht, mbas tyre studimeve, nuk është problemi vetëm të çështjet penale, është në kundërvaqje dhe në lëndën civile. Por e mira do të ishte, nëse vetë ministri i drejtësisë është antar i këtij këshilli, ja unë publikisht po i propozoj. Të kemi çështje se pse gjyqësori në Republikën e Maqedonisë ka vepruar në të privilegjuar, pra në të privilegjuar dhe në të diskriminuar. Pra, të janë dy elemente që kanë drejtësisht të njëra palë ka goditur, këtë rast jemi ne, dhe ka përgdhelur. Dhe tash, problemi esencial që do të ishte një garancë e tillë për gjithë qytetarët që të ndjejnë të drejtën dhe drejtësinë në mënyrë të drejtë, çdo vepër penale e cila do të parashikonte paraburgimin ose heqjen e lirisë ose me heqje lirisë në afate prej 3 viteve detyrimisht të ketë edhe përfaqësues shqiptar. Nëse kjo nuk do të ndodhë, ju shihni gjithë trupet gjykues që kanë ndodhur ndaj këtyre lëndëve, ne nuk kemi asnjë gjykatës shqiptar. Dhe në këtë rast, pa më parasysh, sepse unë në këtë rast do kontribuojnë ata, do ndihmojnë, sepse është një mentalitet i ribatur nga ish sistemi, dhe çdo lëndë që vjen dhe ka emra të ndryshëm dhe më tepër çështja gjykon edhe sot tek sedite vazhdojnë të gjykon në bazë të emrit, por jo në bazë të provave dhe argumenteve materiale. Ju e patë raste si dhe arsitojmë të njerëz, po fatë njerëzi. Dhe pikërisht këtu është
edhe problemit që po përballemi ne si qytetar, dhe në këtë rast nuk mund të ketë reforma rrënjësore, ku dihet se ne në Maqedoni kemi fakultete të drejtësisë, kemi që po ashtu edhe këto ministra kanë punuar në universitet ose vazhdojnë të punojnë kështu më radh, nuk merret dhe nuk përfillet ana e gjendjes së praktike. Ligjet në Maqedoni nuk e lexojnë gjendjen praktike. Ligjet që vijnë dhe që sillen do të burojnë nga mentaliteti qytetar, jo anasjelltas. Dhe këto janë disa nga ato problemet bazë që mos flas vetëm çapo fjalën edhe kolegës. Po. A mendoni se ndoshta duhet të ngrihet pak kës niveli cilësia e juristëve që dalin nga universitetet tanë? Nëse unë kthehem kur unë isha në studime, kisha një profesor të nderuar të respektuar i cili më jepte domethënë lëndën interpretimi i së drejtës. Kishte lëndë voluminoze, pak a shumë në atë moshe mirëshim kështu si talje. A gjithmonë domethënë thoshte se ka jurist plot, po jurist që din ta interpretojnë të drejtën, ka ra. Dhe për fat të keq unë këtë e shoh në përditshmëri. Domethënë ligjin duhet lexuar germ për germe, prej fillimit deri në fund. Megjithatë ligji duhet të interpretohet. Domethënë në frymën e asaj çfarë ka dash ligjdhënësi të thotë, edhe në frymën e parimeve domethënë ligjore që ekzistojnë. Edhe mendoj se cilësia mungon si të avokatët, si të gjykatësit. Është përshtypja ime, qofsha e gabuar. Keni të drejtë se çdo ligj është i shkruar njësoj për të gjithë, po interpretimet janë nga më të ndryshme. Shumë bukur. Kjo po ndodh edhe në kuvend sot, edhe me ligjin për gjuhën shqipe. Vetëm rastin për kuvendin. E drejta, sidomos shkencat juridike, nuk ka një formulë të saktë, siç është shkencat natyrore, di plus di bën 4. Ndrejtësi dhe sistemin juridik, di plus di bën ose 3.9 ose 4.1. Dhe kjo përqindja është individi. Dhe tash, ata interpretimet që kemi, edhe interpretimet gjusore, edhe interpretimet gramatikore, dhe në Maqedoni në pikërisht ne kemi humbur shumë, sepse në kohë dhe në moment të caktuar, e kemi anashkaluar interpretimin. Në marrëveshjen e orit, për shembull, aty shkruan kemi një akt i cili thotë deputeti ka të drejtë të drejtohet kuvendit, të drejtohet kuvendit në gjuhën, apo të themi 20% që se kam para pa, që është tem tjetër nuk duhet ta diskutoj. Dhe tash, në interpretimin gjysor, pikërisht pala tjetër, arriti që të thotë, deputeti ka drejt të flasë. Pra, institucionet nuk flasin, institucionet shkruajnë. Dhe pikërisht këtu është edhe problemi. Ne lejojmë gjuhën shqipe, por të flitet, jo dhe të shkruajnë. Në gjuhën Maqedonë është ka nocion tjetër, pra da se obrati dhe se zboru. Me thonë ti drejtosh dhe të flasësh. Dhe pikërisht tu për interpretimet, ju garantoj që, sidomos për universitetin nga vijun, nëse i kemi 100 student, 20 i kemi me 10-0-0, por është problemi se këto individ dhe këto njërës ekspert ose çështje ndryshme, nuk e vlerësojmë intelektin, dhe prandaj një kom, ose një shtet që nuk e respekton intelektin e ti, ai nuk ka ardhmëri. Dhe pikërisht këtu është, ne nuk humbim nga padituria, por është se nuk ka hapësirë flas për të përzgjedhur më të mirë. Dhe këtu është problemi esencial, nuk është vetëm tek interpretimi gjyqësor, por është edhe tek përgatitja individuale, sepse njeriu sa më tepër që din, aq më tepër ka dhe përgatitje. Sa më tepër që ka përgatitje, aq më tepër di ti mbroj të drejtat. Dhe ne tash drejtash nëse analizohet në aspektin politik, juridik e kështu me radhë, do të shihni se kemi ditë abore. Kemi palën tjetër që është, ti themi, e theksuar dhe e tërbuar në aspektin e veprimit ndaj nesh, dhe kemi palën tonë që jemi tolerant në gjithë shka. Dhe prandaj thuhet të drejtat nuk jepen, nuk dhurohen, ato mbrohen dhe tolerant fitohen. Tolerant nga edukata e tepërt apo disa herë edhe nga padia, zoti bashkim? Nuk do them nga padia, më tepër mund të jetë nga përfitimet ndryshme se sa nga padituria. Shqiptarët asnjëherë nuk kanë pas më tepër njerëz se sot që i kemi të diturit, mirë po dituris duhet t'i hapë pushtek. Por edhe pjesa tjetër që edhe ne është fajësia jonë, unë prandaj asnjëherë me jetën time dhe me veprimtarinë time nuk do mburem, për arsye se në shumicën e rasteve shqiptarët i shkojnë varrit të ditur dhe nuk kanë hapësirë dhe mundësi për ta dhënë diturinë në kohën dhe në momentin e duhur. Kështu mbrohen studentat. Po, atëre, si jo, pasi të studentet veç një moment të tregoj si rast me që mu dha rasti të shfrytëzoj edhe këtë drejtë publike. Brenda 8 viteve të fundit që ne kemi konkuruar në përgjitha instituat sa të qoftë të themi
mënyrës mes universiteteve gara të ndryshme që ka pasur, ja javën e kaluar, studentët e Universitetit të Tetovës, Fakultetit Juridik, me seancën e simuluar, mori notën 10.00. Në me thonë shimni, ka një diçka tjetër që më të përflitet për çështjet të cilat kanë të bëjnë jo me gjendjen faktike. Dhe kjo arritur, dhe me thonë, nuk është e rastishme mes disa universiteteve ta marrën dhe vendin e parë. Por, është pyetje për zgjedhja e individeve të caktuar. Prandaj dhe këto reforma duhet fillojnë pikërisht nga institutet juridike, që nuk u mungojnë. Por, kur nuk vinë në shprehje, praktika të këtilla, ajo normal se mjugullon situatë. Si pas jush, atëre, ku është gjeneza e gjithë kësaj, nga duhet filluar prej ka duhet fillon të reformohet drejtësia, që të kemi drejtësi dhe jo pa drejtësi? Sepse jo rastisht u targetua disa ere dhe nga faktori ndërkombëtar, nuk është që jemi lule për të na hequr erë. Ashtu. Sado që problematik shumë komplekse. Ligjet e mira, megjithatë ka nevojë për disa ligje, për plotësime, për ndryshime, për shfuqizime të ligjeve. Ashtu. Do me thonë është një problematik të për komplekse, që unë them duhet niset prej këtu ose prej këtu. Do me thonë gjyqësorin e përbëjnë më të për institucione. Edhe do me thonë këto duhet bashkunojnë në koherencë, nuk mund të them duhet fillohet prej gjykatës, prej kësaj, prej asaj. Prandaj më pare thash, do me thonë avokatia është ura ndërtuese mes qytetarve edhe gjyqësorit. Unë pata rastin para dy jave, kem në Shqipëri, kishte një organizim, Toga e Artë, se disa e kemi njoftuar, po shoqate avokatve penalist e organizojnë, është viti 4, edhe do me thënë ato o japin Togën e Artë avokatve më të sukses shumë të ati viti. Ishte te për një organizim i mirë, përveç se mërnin pjesë avokatën, do me thënë aty ishte prezente nën kryetarja e kuvëndit, kishte, do me thonë, prezent nga Ministria Drejtësis, kishte prezent nga Komisioni për Hartimin e Ligjeve, edhe ishte një eveniment ku të gjithë u gjetën edhe si cili i dha ato sugjerimet e vetës, si si mund, do me thonë, funksionojnë reformat në gjyqësor. Duhet, do me thonë, bashkëpunim këtu, mes institucional, atë që e tha edhe profesori, do me thonë, mungon, asë gjësë bëhet vetë, edhe më lehë se e gjitha është, do me thonë, tush e ka fajnë kjoj ose ajë. Gjithmonë, do me thonë, janë më shumë faktor që duhet bashkëpunojnë për të arritur, do me thonë, një të mirë. Ku duhet fillon? A doja arrim atë asaj të mire apo jo? Sepse koha është shumë e shkurtër. Jam skeptike. Jam skeptike. Komisioni Evropian është duke pritur rezultate. Po, pretë edhe deri në fund vitit, fundi vitit është për dy javë. Do me thonë, nëse e marim parasysh, nëse e marim parasysh dinamikën, sa efikas është të reguar ky këshill deri tani, do me thonë, 5 muaj ekzistojnë, dhe tani kanë formuar këshill për bërë reguloren, që është nisma, është dashtë bëhet veçën fillim, do me thonë, dyshoj që mund të arinë diçka për dy javë. Unë në realisht të shumë një prizëm tjetër, me thonë që i ka munguar mësionisë, përse për këtë reformave dhe sillës ligjeve, ne jemi vendi parë në Ballkan që kemi sillë ligjeve. Lider jemi neve, na kalon kush? Etash, cila është mangësia? Do të thonë brenda i miratojmë dhe pastaj më njëherë shqyrtojmë. Brenda këtyre 20 viteve ne kemi një praktik shumë të mirë. Reformat në gjithësi do të fillojnë nga ulumtimi i lëndëve. Për shembull, brenda 5 viteve apo 10 viteve të fundit do të shohim në mënyrë të një anshme, të gjitha lëndët si tërsi, sa janë zgjedhur, sa kanë qenë të suksesshme, dhe cilat janë pengesat dhe labirintet. Sepse, pse ndodh lodhja të qytetarët dhe humbja e besimit? Ndryshim një ankesa, me që përmenda fillimisht, një angjikim, njëse nuk ka arsjeshmerit fuqishme, që nuk i le anë është prova dhe të drejten, ajo është të suksesshme. Dhe ne kemi në shumicën e rasteve tash, sepse kemi edhe një ngatres ku flasim për gjyqësorin, është moment me cilën i glabëron edhe gjyqtarët të suksesshëm. Ashtu. Sepse ne kemi gjyqtar publik, të cilët njihen në opinion 3-4 se si kanë vepruar. Unë ju garantoj, në çdo gjykat kemi ekspert jashtëzakonisht të suksesshëm, gjyqtar të suksesshëm. Mirë, por në këtë rast ngatresa e 3-4 individëve, këtë rast tazëm kryetari i gjykatës dhe 3-4 gjyqtarë të tjerë, të cilët mbajnë peng çështjet e caktuara, se nuk mund të themi se gjithçka nuk ka qenë e rregulluar dhe nuk ka pas reformë. Ju dëshimni faktori ndërkombëtar afër 28% investimeve që i ka bën në mësioni për çështjet e caktuara, ka sjellur edhe investimet në gjithësi, me trajnime gjyqtarëve,
e lëndët e përmbaruesve dhe kështu me radhë në përgjithësi, dhe kjo nuk ka sjell rezultate. Pra reforma duhet filloj nga analiza e gjitha lëndëve gjyqësore që kanë qenë të zgjedhura, brenda 5 viteve dhe 10 viteve, dhe të shifet cilat janë pengesat që po paraqiten në aspektet juridike. Kush mendoni se do ta bëjë këtë analizë? Lënda e parë, ne duhet ta bëjmë gjithë. Kush ne gjithë? Si qytetar, ne kemi jo si qytetar, qytetarët në këtë rast prandaj duhet të kemi edhe përfaqësues të qytetarëve. Nëse ne nuk kemi përfaqësues qytetarë, ta zëm në gjykatën themelore të Gustivarit ose të Tetovës, 100 qytetarë kanë pas procese të ndryshme gjyqësore juridiko-civile. Dhe këto të janë kimojmë ne dhe të shohim prej këtyre 100 qytetarëve, 50 janë të kënaqur, 20 nuk janë të kënaqur. Dhe gjendet kjo, po kjo bëhet në bazë të kulumtimit të saktë. Dhe atëherë ne propozojmë se çfarë duhet bërë. Shkojmë në pjesën penale. Po ti propozojmë nëse... kujt? Dikush do të kanë dëgjuar. Jo, vetëm pak të tregoj një herë, ta shohim gjendjen faktike si është dhe ku duhet prekur reforma dhe si duhet bërë që nuk diskutohet as pak mendja e rriteve. Ligji, nëse nuk përmban psikologjinë e qytetarëve, qytetari nuk e ndjen vetë. Ashtu. Në një ligj nuk e ndjen toni, cili është ligji? Cili ligj më ka mbrojtur mua për të thënë se ky ligj është i saktë dhe unë dal reagoj nëse ai ligj ndryshohet apo plotësohet. Me bazë të veprimeve penale të zonë, sidomos tek lëndët penale, do të shihni këtu që paraqitet një problem akoma më esencial, që në këtë rast e prek drejt për së drejti afër 10% të qytetarëve. Unë kam anketuar disa persona që kanë vuajtur sidomos dënimet për kushtet që kanë qenë një nga pengesat më esenciale, sepse mësionia sidomos ka lënë veçantë të penologjisë apo shkenca mbi burgje që i trajton dhe ka kuvend ndërkombëtare, po ashtu përbën një nga shkeljet themelore të drejtave të burgosërve, për arsye se kushtet e banimit të burgosërve ka lakshti dhe sjellja e lakshtive nuk kupton edhe dëmtimin e shëndetit që bie kundërshtim me ato. Dhe pjesa tjetër që është më rëndësishme dhe që nuk e bën Maqedonia, ligjet që sillen duhet të sillen në bazë të buxhetit. Për shembull, për reformë. Nëse i kemi krejtë analizat sakta dhe dim çfarë duhet të bëjmë, atëherë i drejtohemi politikës dhe të i themi ju duhet të ndërhini në këto 4 nenet në ndihmoni të siguroni buxhet për ligjin. Po jo politika na bëj ligje. Dhe këtu ka ngatres funksionimit të pushteteve. Tani ja kemi të ktill nga tresa apo jo? Nuk ka se cili ne kemi sjell për shembull. Tani ja bën politika ligjin apo i jep vetëm rast konkret ne kemi brenda 5 muaj ditë. Nëse nuk kanë rënë ujdi dhe dakord që ky këshill të jetë funksional, kur mësionia dihet se çfarë problemi është glaborua gjithçka që ishte e drejtë dhe sistemi i drejtësisë, unë prandaj them se është një nga problemet bazë. Çdo ligj që sillet detyrimisht të sigurohen mjetet materiale. Mjetet materiale. Nëse ju patë edhe shumë ligje tjera që janë sjellë, qytetarët nuk janë funksionale ligje sepse nuk mbështeten në buxhet. Pat vetëm për furnizimin i kompjuterëve që ndodhin në përshkolla. Nuk kanë tash 80%, do të thonë janë jo funksionale sepse nuk i kanë servisimet që duhet mbahen në kontinuitet. Pra ligji duhet të mbërmbajë edhe buxhetin. Çdo ligj që sillet duhet të ketë edhe buxhetin për t'u realizuar dhe për t'u materializuar. Si pas jush, koncepti i drejt për avancimin e drejtësis, cili është? Koncepti i drejt për avancimin e drejtësis, do më thonë... Jashtë kësaj që flitet, jashtë kësaj që përgaditet, si pas jush, koncepti i drejt për avancimin e drejtësis. Si e para, do më thonë, mendoj se janë përsëri, do t'i them, janë institucionet funksionale, dhe më thonë ato që janë barcit e pushtetit gjyqësor, dhe më thonë tjetë pa tjetër funksionale e para, e dyta vedisimi i populatës. Ende ka njërës që se disi ta kualifikoja për arsye të gjendjes ekonomike, apo nga mos dhia, shkojnë të përkthysi për të përpilu kontrat për shitblerje. Gjo që është, dhe më thonë, absurditet. Si që ta më herët edhe profesori, do me thonë edhe ndëshkimet me burgje dhe kështu janë shumë matulta, kur do me thonë egziston ndihma juridike. Pra ndaj, do me thonë, duhet këthyër të palët, të falit e qytetarët, besimin në avokati, se ka njërës profesionist të cilët mund të imbrojnë drejtat e tyre. Do me thonë, një qytetar i rëndom, s'ka pse njek drejtën civile ose drejtën penale. Me gjithat ka profesionist që mund t'ja ofrojnë këtë ndihmë. Edhe pikërisht për këtë punë janë avokatët.
Me thonë, neve kemi edhe rastuje sociale, ku ato s'mund t'i mbulojnë shpenzimet, po e bëjmë këtë pro bono. Do me thonë, duhet të egzistoje kjo ura lidhëse tjetë funksionale, mes qytetarve edhe gjyqësorit. Po me gjitha to, përveç kësaj, duhet patur edhe një mekanizm mbrojtës që ju ta dëshmoni të kundërtën e asaj që e thot prokurori apo gjykatësi. Me prova, me cilat prova. Janë ato vetëm provat, po ja që nuk mirën parasysh disa herë. Unë gjithmonë them se, do me thonë, përderisa unë e kam bazën juridike të pastër, edhe besoj në atë rast edhe në drejtësi, gjyqësori është tre instanca. Do shta mos nuk kalon instancën e parën, do shta dytën, me gjithat, se dia jam unë optimiste shumë, me gjithat unë besoj në drejtësi. Jo rastisht, do me thonë, kemi tre instanca dhe besoj se qytetarët mund gjenë drejtësin. Do shta jo në instancën e parën, do shta dytën, me gjithat, përderisa kanë mbrojtjet një profesionisti, mendoj se mund të arrije deri te drejtësia. Ndoshta vënon. Çfarë dallon në aspektin profesional gjyqtarin që është në instancë të parë, atë të dytë dhe gjyqtarin që është në instancë të tretë? Pse ai duhet të veprojë drejt konform ligjeve, kurse ky që është në instancë të parë apo të dytë të ketë të veprojë me ndikime politike, për shembull? S'them që si janë të ndikuar politikisht ato të instancave të treta, me gjithat mendoj se për deri sa do me thonë një qështje ka kalu shkallën e pare dhe ka kalu shkallën e dyta dhe ka rideri shkallët të tret, mendoj se presionet janë më të larta, do me thonë këtë të thkasë kështu, unë si e më ndënganësh, se disë si funksionon në realitet. Unë pa të rasë do me thonë të njëhem nga afër me një qështje që ndodhi në Shqipëri dhe bëni bum mediatik, ku një shtetas e të huaj nuk ju njohë në Shqipëri atësia për plot 6 vite, do me thonë edhe pse kishte të dokumentuar me certifikat lindje, me apostile dhe gjithë qka, vetëm se i padituri ishte i fuqishëm, e në kushtimisht, do me thonë uzvarit gjatë ko, është diçka që dëshmohet me dokument, me gjithat drejt e drejtësia arrihet. Po më në fund të drejtësia arrihet. A rrjet, profesor, më në fund të drejtësia, ashtu thot Zana? Tash në aspektin shkencor, nëse shkohet, jo rrasisht... Në aspektin shkencor jemi gjithësor, në regull, jo, dakord, po drejtësa, edhe në aspektin to... shkencor, në me thonë të sjellish të drejtën dhe drejtësin, 80% është e kapshme në aspektin shkencor që mund të bëhet. Në me thonë 20% gjithmonë ka padrejtësi, sepse vetë edhe jetë e njëriu dhe vetë njërzimi është i lidur në padrejtësi, është i gërshetuar. Dhe prandaj janë këto institucionet që realisht akomodojnë qytetarin në situata kur ai nuk mund të realizoj të drejtën themelore të ti. Po pjesë tjetër që patëm atë shkallëshmërinë mes gjykatës, pra gjykata themelore, gjykata apelit dhe gjykata supreme, këtu është edhe pengesë esenciale. Kove të fundit, reformat e fundit që u bën, gjykatësi shkallës së parë vlerësohet në muaj se sa lënd të arrin dhe sa lënd i ka këthyrë gjykata apelit apo sa nuk i ka këthyrë. Ka një lloj barometri cili në mënyrë të sakti parashet dhe legjitimon të njëjtën. Mirë po është problemi esencial se mes tyre tri gjykatave tash qytetari dëmton. Tu është problemi esencial sepse mbaron gjykata shkallës së parë, ndodh për çështje të caktuara, sidomos që e çorienton këto tri labirinte të juridikot penale dhe juridikot civile, shpeshe ndodhë që paracitet korupcioni, cilja gjithë shka e shëndron më jo në aspektin ligjor, por në aspektin ansor. Dhe sjellja e akgjikimeve që thamë në cilësore, me arsyeshmëri, me kapjen e prova, pikërisht këtu është edhe tendenca me të cilën gjithësore duhet të krijojë një mekanizëm esencial. Ja, për shembull, ka përkufizime. Nga momenti që zgjidhet një lëndë civile, duhet të jetë një afat minimal dhe maksimal për të përmbillur lëndë. Ne kemi lëndë që nuk mbillen me vite tëra dhe faktikisht ti shohim atë lëndë që cilat prandaj thash, pa i analizuar gjitha këto ngjarje, sepse çdo punë që bëhet faktikisht ka dhe pasoja juridike dhe veprime që lën akt. Pa u bë një regjim të ktill, atëherë nuk mund të themi ka raste ku s'ka njerëz të korruptuar, nuk janë gjithë të korruptuar dhe këtu është problemi esencial se ne kemi fajësi kolektive. Dhe qytetari ka humbë besimin dhe ku përmend gjithësinë, ku ja përmendish përmbarusin, a e din se vetë do ketë të lashë. Nuk ka zgjidhje, pra nuk mund ta kërkoj të drejtën dhe drejtësinë. Prandaj duhet të krijohet një jo vetëm kë këshill që unë nuk besoj se do të ndodh, por sa është do të fërshkohet si aty ne e dim se sa kemi humbë nga ai dhe vetë imponimin e tij që ka bërë ai e shëndroi pra këtu atë interpretimin,
neve nga paketa në shëndrojnë 20%. Dhe këto janë probleme, nësa i do të jetë, unë vazhdoj që nuk shodhe qka që dhe vinte në interesin e gjithtarve shqiptarë ose në interesin tonë të përgjishëm, kur dhe se në këtë raste nësë analizojmë gjitha gjikatat, po dhe burgjet dhe të shifni, 80% janë në qytetarës shqiptarë që u paracitën probleme qofë penale, civile dhe këshumera, dhe kjo përbon që edhe trupi, edhe faktikisht edhe ki trupi ose këshili si që është emëruar, faktikisht duhet të ketë edhe përbërja që tjetë më kujdes në të rast, kemi edhe përfaqësuar si të denjë dhe të sakt. Dhe faktikisht unë nuk kam shumë shpresa, pra si se... Tu është edhe sistemi akmis i cili e bën shpërndarjen... Po është keqëpërdor sistemi akmis? Po është keqëpërdor, pikrisht aty desha të dalë. Më tregoj që ka keqëpërdorime në shpërndarjen elektronike, sepse prap dora e njeriu. Po nuk e di tash, ne kemi dilema si publik, me thënë dhe, ministri tha se vetëm kaq përfundoj me kaq, unë nuk di ndonjë informacion që ka shku deri në prokurori, çfarë masash do të merr prokuroria, kush do të barti gjithë këtë përgjegjësi. Pikërisht edhe këtu ishte... Qëfar do të ndodhi me ato, a do të ketë rigjykim sërishëm të lëndëve për akt vendime që janë sjellur? Po baza e padrejtësive fillon që nga momenti i ndarjes lëndë. Hmm. Dhe prandaj është rregulluar ajo çështje. Dhe këtu kemi di deklarata kontradiktore. Doli ministri i drejtësisë tash është konstatuar se është shpërdorur mbas komisionit që ka bërë dhe doli kryetari i gjykatës supreme tha nuk ka pas kështu. Dhe këtu është problemi që opinioni ka dilema dhe dyshime. Pa u pas një procedur, një jetim të drejt, për drejt, dhe çdo individ që ka përdor raste të këtila se mund t'jen ditër e njerës që atë sistemi ka mbo jo funksional. Dhe tash arri dilema, mund t'ket 4 lëndë ose 5 lëndë që janë kesh përdor. Po nga momenti që kemi në dishime, duhet të vazhdojnë e time. Po në nuk kemi, akoma nuk kemi një uri sa ndë e këtire personave që kanë kesh përdor, duke filluar nga administrata gjithësore, sepse administrata gjithësore është ajo e cila e bën përsjelljen dhe mirëmbajtjen e këtyre lëndëve, kur di se si është zhvilluar dhe çfarë duhet bërë në këtë rast. Po këtu është problemi se problemet në mëshirin më tepër bëhen publike se sa gjikohen realisht. Ja, për shembull këtu në përgjithësi shihni edhe prezumpcioni i fajsisë, është i pafajsisë është në dileme sipër, sepse gjithmonë ndodh që të dalë në publik se X personi është fajtor dhe më vonë ndodh që të jetë apo mos jetë. Dhe këtu në këtë rast shkilet kodeksi etik i mënyrës fajësisë apo pa fajësisë, sepse pikërisht janë gjykatat ata të cilat personin e shpallin të fajshëm ose të pa fajshëm, dhe që nga i momenti ne kemi të dyshuar. Pra, nocionin të dyshim ose i dyshuar shumë pak përdoret dhe kjo drejtë përse drejtë të sonon të drejtët e njeriut, pra të drejtën themelore, apo si shnjifet edhe me kushtetut digniteti njërzor. Dhe këtu duhet të çështje të mos bëhen publike. Sa më tepër që bëhen problemet, qoftë gjyqësore ose të tjera publike, aq më tepër është për të gjetur zgjidhje. Dhe në këtë rast ne kemi më tepër vokabular retorik se sa drejt për së drejti në aspektin praktik për të zgjedhur çështjet dhe për të elaboruar në mënyrë të drejtë gjitha këto çështje. Sistemi i drejtësisë, pra, e para duhet të shpastrohet nga persona të dyshuar dhe të korruptuar. Pra këtire 100 qytetarëve që... Si, në që mënyrë, ja, shemu, sepse që zonë, gjithë e dim që duhet. Jo, ja si duhet. 100 lëndë që i kemi pas, që i përmenda unë për para, dhe sa ka 1.000 lëndë. Pra këtire 1.000 lëndë, çdo qytetarë duhet të anketohet dhe të shefet sakt. Ka pas elementet dishinta dhe nga cili gjishta. Opinioni i di mirë gjithë ato veprimin që i ka bërë dhe gjithë qytetarë. Pa dhe këtu është besimi esencial sepse korupcioni është një problem, një metastasë e cila është zhvillu edhe në aspektin historik edhe në gjitha shtetet, mirë po është problemi se tani tek ne është një metastase përgjithshme institucionale dhe korrupsioni nuk buron nga individi, por është sistemi dhe institucioni ai i cili e detiron qytetarin ta kushëzoj me vënesën e gjykimit, me një humbjes të drejtë kështu me radhë, dhe është problemi esencial që një pjesë tjetër që duhet ta përmend tash në aspektin e 7 të studimit tim, pra pikërisht ka të bëjë me mënyrën e sjelljes së gjykimit. Është si e logjiki. Ja ta zëm për fëmijën e tretë. Është shumë aktuale, ndoshta keni pasur edhe ju si avokate. Të gjykatë administrative, qoftë shkallës parë apo shkallës ditë, dëshmon të drejtën së cilës parë i takon. Të është del X, një X drejtar, për shembull, në një institucioni, dhe institucionet mes vete nuk respektohen. Kuptoni ku është problemi esencial. Pra janë individë të caktuar nëpër institucione, të cilët janë të fuqishëm, dhe që kanë mandate të ndryshme. Çdo drejtor ka raste ku 15 vjet ose 20 vjet është drejtori i një institucioni dhe ka krijuar
mekanizëm patologjik për të udhëgjërat e institucionit. Du të largohet, 4 vite është mandati dhe pikë. Çfarë? Unë po ashtu propozoj janë këtë rast që edhe gjyqtarë, nëse një gjyqtar gjykon lënd penale, mbi 10 vjet heqë liri dhe jeton në atë komunë, ai nuk do të jetë i siguruar. Dhe këtu, gjëja e parë që duhet bërë, duhet dar pagesa gjyqtare. Nuk është njëjtë tash gjyqtari të punojë në kundërvaqje, të punojë në lëndë civile dhe të punojë në lëndë penale. Sepse përgjithësia e sigurisë individuale dhe familjare, dhe këtu duhet bëhet pagesa, pra të ndahet. Të merret cilësia e lëndëve që i ka zgjedhur, dhe në qëse konstatohet se x personi ka sjellë një aktgjykim në favoret ndryshme, atëherë ai duhet përgjithë të largohet nga puna. Pra, ka shumë barometër praktik që i ka bota perëndimore dhe ne duhet t'i praktikojmë të njëjtë. Po këtu është problemi i vullnetit politik e cila nuk lejon të funksionojë gjithçka në mënyrë të drejtë dhe në mënyrë transparente. Pra në Maqedoni problemi është politika, nuk është gjithësi. Në Maqedoni është problem politika, nuk është gjithësi. Sepse gjithësia shihet pas drejtësisë apo? Dëgjoni, tash vetëm për këtë ta them se këtu kam edhe ja i kam unë gjithë ato studimet edhe në grafikone të sakta, secila mbas tire të anketuarve, domethënë afër 22% pra në këtë rast aktgjykimet që sillen mes institucioneve dhe për të realizuar problemin realisht janë institucionet mes vete që dëmtojnë falën. Ja, për shembull, ju e patë edhe kohët fundit, tash është sjellë dhe përcjellje e inspektoratit, kompanitë apo firmat private që duhet t'japin dhe të paguajnë rrogën e 13, tash ai detyron me ligj që t'japin privatët ose kompanitë private dhe nga ana tjetër shteti pse ne nuk meritojmë të tjerët të rrogën e 13. Pra këtu është problemi se shteti ka funksionuar vetëm në interes dhe të favor të politikës, por jo dhe në interesin e favorit të përgjithshëm. Dhe këtu është problemi esencial. Ta potencoj dhe këtë një nga mënyrat, sepse nga momenti që ka dyshime për korrupsion, atëherë paraqitet edhe problemi i labirintheve të ndryshëm. Dhe ta shtemi, unë si qytetar, nëse kam një borxh të saktuar, ta zonë një vlerë prej 3.000 denarëve, dhe realisht në përmbarim, arrin deri në 1.000 euro. Në aspektin e të drejtës dhe konventave ndërkombëtare, për çështjet përmbaruese, në asnjë mënyrë nuk mund të arri përmbarimi më tepër se sa vlera e borxhit. Nëse është 3.000 dinar, duhet 3.500 dinar, 500 dinar, ndodhë që tjetë. A këtu në këtë rast, shifni vetëm përmbarimit e evenës që përndodhë të qytetarët. Shifni të çështjet e pagesave të ndryshme që kanë bëjnë dhe qytetarëve, dhe me thanë arin apo paraqitet shumë institucionet dhe nën institucionet të tjera që në marrëveshjet nuk i paralajmërojnë dhe qytetarët. Ja për të zëmë shembull vetëm kontratat që bëhen mes sidomos grup moshat më të re që lidhin me kompanitë celularëve ose këtinë T-Mobile të tjera që jam të kompanitë, 90% shkelje më elementare është sepse imponohen kontratat një ashme. Kontrata një ashme i paraqitet qytetarit dhe ajo është e detyruar ta nënshkruaj dhe gjitha rreziqet që mund të ndodhë në praktik vetë konsumatorit në këtë rast nuk përkthehen as në gjuhën shqipe kur dihet se afër 20% nëpër komuna grup moshat e reja që zotrojnë gjuhën maqedon dhe pala nuk është e barabartë. Pra, më tepër janë të imponuara këto sancion që në këtë rast e viktimizojnë qytetarin se sa e ndihmojnë qytetarin. Prandaj ne tash si studiues të tyre problemeve dhe aspektit praktik reflektojmë dhe dëshmojmë të kundërtën nga ajo që ndodh në aspektin real dhe duhet të përfillet të tereni, duhet të përfillet praktika. Dhe në këtë rast që se nuk duhet bëhet kjo, nuk duhet të kemi suksese dhe unë nuk shoh ndonjë shpresë e cila do të dirigjonte dhe a dëzithë problemet e qytetarëve. Tash ndalemi në aspektin, me që folëm në aspektin gjithësor, ndalemi edhe në aspektin politik për qeverinë aktuale. Qeveria aktuale, siç duket, deri tash, më tepër është e fokusuar në aspektin ndërkombëtar për të riparuar ripozicionet e Maqedonisë, sesa votën që e mori për të riparuar problemet që i ndodhen qytetarëve kësaj decenies të fundit. Qeveria dëshiron të paktën thotë që jam duke i quar proceset paralelisht. Paralelisht, por vetë vënesa e emrimit, për shembull, të Ministrit të Shëndetësisë, që është një nga institucionet më të ndihshme përsa i përket ndihmërisë dhe ka afate të caktuara dhe mënyra e mospërzgjedhjes, një nga ato që mund të jetë kontest politik mes partive politike, mirë po çdo kontest ose paqartësi politike që ndodh mes partive politike apo institucioneve duhet një herë përgjithmonë të ndërpritet, se në këtë rast pala kolaterale apo dëmtuar janë vetë qytetarët. Dhe çfarë faj kam
ka qytetarin në këtë mes, pse di persona ka një kontestë të saktuar. Po ministri nuk do del të shëron qytetarin, pacientin. Ai nuk e shëron, mirë po investon për të shëruar. Ju dëshini vetëm merrni tash drejtoritë e spitaleve dhe nën drejtoritë të caktuara, 80% janë dublukura vetëm për shkaqen e firmosis së akteve, barna si dhe barnave së shumë çështje të tjera, dhe kjo ndodh shumë problematike përse përket ja mund të anketoni drejtorët e spitaleve dhe nën drejtorive, do shihni që është një nga pengesat shumë bazike përse përket të drejtës së shëndetësisë. Të shpresojmë deri në fundjavë të zgjidhet edhe kjo çështje me emrimin e ministrit të shëndetësisë. Ti kthehemi temës për cilën flasim. Sot Prokuroria Speciale doli me hetimin edhe me 7 lëndë të tjera. Si pas jush, si duhet të zgjidhet çështja e Prokurorisë Speciale? A e lejon, apo nuk e lejon, a duhet të bëhet këtu një liçi veçan që do të inkorporonte këtë prokurori në kuadrë të prokurorisë të përgjithshme si trupi veçan për të hetuar gjithmonë kravatat e bardha, si që thuhet. Po, ndigjove edhe unë, do me thonë që ka tendenca që prokuroria speciale të funksionoje, do me thonë, në kuadrë të prokuroris, por si, do me thonë, departamenti veç. Them drejtën se di, për mua personalisht s'ka logik një prokurori speciale nëse nuk ka gjyka speciale. Edhe, do me thonë, në të kaluarën u tregua pak jo funksionale në këtë pjesë, tani me këto zhvillimet e fundit, përsërim është të rikëtyrë besimi, komplet gjyqësori nëse bomba tashmë veç kanë vendosur edhe nga gjykata supreme që u dha vendimi që mund të mirën si dëshmi, atëre kjo është një sinjal pozitiv që prokuroria speciale definitivisht ka impulse do me thonë pozitive. Me gjitha si shtash edhe më herët, do me thonë kjo problematika e gjyqësorit është shumë komplekse, edhe unë dhe kishaftuar të gjithë faktorët do me thonë që kanë ndikim në mënyrë koherente të bashkëpunojnë edhe që të zgjidhet kjo, se do me thonë, nuk është qëllimi që neve vetëm para ndërkombëtarve të regohemi që jemi duke bënë diçka me gjyqësorin. Ato që vuajnë mësë shumëti janë qytetarët e Maqedonisë. Do me thonë, personat, do me thonë, që kanë pushtet, duhet të din që njëre kanë borç para qytetarëve të vetë, të zgjedhin këtë qështje, e pastaj, do me thonë, për qëllime tjera. Kështu që shpresoj se do kemi ndonjë lëvizje, nga që është duke stagnu, dhe me thënë ki problemi një që sa ka edhe vetëm sile mire të rotu. Profesor, për të pas, lëvizje duen 2/3 e votave, të ashtë këthejemi pak edhe politikisht, sepse gjërat janë të gërshetuara, pa tjetër njëra me tjetërën, dhe ashtu si që duhet të ketë bashkëpunim ndërmjet institucioneve që janë të lidhura me drejtsin, duhet të ketë bashkëpunim edhe me legislativin tjetër, pra me kuvendin. Dhe tani, nëse Prokuroria Speciale sot sërish doli me një kërkes që mandati i saj skadon 2020-ën, dhe ajo kërkon që si Prokurori Speciale të futet në kuadrë të Prokurorisë të përgjithshme. Sa janë gjasat reale që këto ligje reformatore, sepse edhe qeveria e mori emrin pa si reformatore për shkak të reformave që duhet të ndodhin pikrisht në sferën e drejtësisë, sa është reale nga kjo situatë e fundi që po zhvillohet, apo funksionon fillimi shkuvendin, e nuk kemi shumit të thjesht e mos të flasim për një shumit prej 2/3 për të miratuar këto ligje që gjatë gjithë kohës po flasim në këtë debatë sonte. Maqedonisë fatkeqësisht po i ripërsëritet dhe sikur duket nga e kaluara nuk kanë mësuar politikanët, sësa qytetarët ka pësuar dhe e dinë se qëfar është e mire. Po ka dhe një sentencë tjetër juridike që shprehet, dhe me thënë, bashkëpunimi dhe toleranca e shpëton njërzimi dhe të keqë. Por grindja aktuale që është duke ndodhur me shantajet ndryshme në raport mes partive politike, nuk në jep edhe aqë bindje me të cilën palet në këtë rast kam vullnet të mirë pozitiv, po si që duke tani vërem, vetëm kemi ndrimet pozitave dhe ndrimet të oratorisë. Një të njohë që e thoshte, njëra palë të kaluarën, ta shë thot pala tjetër, vetëm po nga pozitat e ndryshme. Dhe kjo është një nga elementet të basë dhe shqetësuese për mua personalisht, sepse nga tresa tani më, si kur vërehet, ju ishim një ta shvirasisht e potencial, më fillimi se ka dikahje kjo qeveri sa ne mund të vërem dhe të ulumtojmë bazë veprimeve të saja, është aspekti ndërkombëtar cila bën çmos
Po përsëri them është e përshpejtuar se si vepron dhe pjesa e brendshme e të cila si sikur duket anashkaluar. Dhe më tepër është e fokusuar për të pozicionuar jashtë sesa nga brenda. Po shteti është i përcaktuar dhe gjitha lëmit. Prandaj kemi ministrë të punëve të jashtme, ministrë të punëve të brendshme dhe gjitha digasteret përkatëse. Dhe sikur duket tash vetë është faktori politik për momentin që i defokuson këto probleme dhe luhatja mes votave, për arsye se nëse nuk do të kemi një kuvent të sigurt për dërzimin e gjitha këtyre problemeve që po paraqiten aktualisht, është shumë problematik. Ju e patë edhe fillimisht për rolin dhe funksionin e prokurorisë që doja ta potencoja, po ashtu në këtë studio ne kemi përcaktuar është fakt që paralelisht me të duhet të kishte edhe një gjykatë speciale. Mirë po, pjesa tjetër që gjatë gjithë tire lëndve që ka evidentuar, dhe se kjo prokurori u themelua me marveshjet palve, e cila pata fatet të caktuara dhe duhet të respektohen të njëjtat. Mirë po, gjatë kësaj periude që ne analizojmë dhe shofim, mua nuk me shumë shpresë për arsye se të gjitha lëndët që kanë dalë dhe që vazhdojnë të dalin, si kur bëhet për zjedhja tire dhe pjesa tjetër, asnjë lëndë nuk kemi me element ose me karakter ndërkombëtar, kur dihet se një pjesë e madhe e të mirave materiale apo e parave kanë dalë jashtë shtetit të Maqedonisë dhe mos ngrirja e këtyre proceseve ne ndëgjohëm edhe në aspektit politik, por edhe në aspektit tjera se një pjesë e parave do të kthehen në Maqedoni, mirë po kur do të kthehen, pasi që të sille ta këtë gjikimi. Dhe kjo është e pamundur në aspektin juridik aktual që po flas, dhe kjo ka të kuptoj dhe të bëj, është mirë që tjetë funksionale gjdo kush e data, mirë po përsëri paraqitet nga tresat politike të cilat të dhen ngërç këti institucionit dhe këti funksionimit i themi të prokurorisë speciale, kur dihet që në këtë rast prokuroria vetëm duhet të evidentoj, të argumentoj dhe të provoj. Gjykata është ajo e cila do t'i argumentoj proceset e këtilla. Dhe kur dihet që një humbje kohës së madhe, ndodhi që vetë gjyqësori dhe të njëjtët gjykatës ishin ato që refuzonin format ndryshme, unë kam dyshime se edhe si kur tjetë funksionale e prokuroria, kam dyshime se masë shqiptimit të dënimeve dhe nga momenti që bëhet hapja e një lënde juridiko-penale, detyrimisht të gjithat mirat materiale me prejardhje të dyshuar, që janë të pista apo jo ku është preja juridike, megjithatë duhet të vetë ose të ngrihet sekuestro masiv ose sukcesivisht mund të bëhet mbas formave të ndryshme vendimeve gjyqësore. Mirë, pa ajo duhet të depozitohet dhe të bllokohet. Dhe ne nuk kemi asnjë rast deri tash që mbas këtyre procedurave parahetimore dhe hetimore të bllokohen. Nuk kemi asnjë bllokim të caktuar, jo e patë edhe tërheqen për shembull për pasurinë e VMR-s që duhet të bllokohet, tani doli se nuk do bllokohet. Pikërisht këtu është edhe problemi sepse në aspektin e të drejtës qytetare dhe neve si qytetar nuk do intereson personin fjalë se çfarë dënimi do të marr, por neve na intereson fati i on dhe të mirat materiale që i dolën jashtë shtetit. Dhe këtu bëhet fjalë për fajsi e cila është afatgjatë dhe shumë gjenerata janë të dëmtuar dhe ne vazhdojmë të dëmtohemi. Ju shihni asnjëherë, domethënë, mbas një anketeve që kemi bërë ne për rolin dhe të mirat materiale sa qytetarët brenda ditës mund të mbulojnë detyrimet e tyre, domethënë mbi 85% në asnjë mënyrë nuk janë të kënaqur me detyrimet aktuale sepse vetë paraja dhe moneda e ka humbur vlerën dhe qytetarët nuk mund të bëjnë asnjë mbulim të këtyre gjërave. Ju dishini vetëm ushqimet me ngritjen e derivateve të natës dhe çështjet e tjera dhe po të bëni një analizë të shihni sa ne i paguajmë të drejtat dhe detyrimet të ushqimeve paguën jashtë në perëndim, ashtu dhe njëjtë i paguën, mirë po cilësia si edhe kështu më radh. Këto janë të ndërlidhura me vetë dhe prandaj sa më tepër që dësulmohet prokuroria dhe gjyqësia nuk do të reagojnë në kohën dhe në momentin e dur, ajo është vetë padrejtësi dhe është jo funksionale për atë që e kemi mirëpritur, dhe jo rastësisht një pjesë e trungut shqiptar votoi edhe trup të huaj ti themi kështu në aspektin e votimit, vetëm për të komoduar mbas të drejtave dhe detyrimeve. Po mi thatë, unë kam shpresa se nuk është gjithë kështu siç mund ne
prezentojmë. Nuk është zhvillim, ka edhe bardhë. Është me rëndësi që, jo, është me rëndësi që kjo qeveri ka vullnet politik, dhe kjo mua personalisht më jep shpresë, sepse në aspektin e legjislacionit, më me rëndësi është vullneti ligjvënësit. Nga momenti që ligjvënësi ka vullnet pozitiv, atëherë rrugët do të jenë më të lehta për të zgjidhur problemet. Por tash pengesat që po paraqiten në funksionin e kuvendit ose elemente të ndryshme, pikërisht këto është problemi që të diapalët duhet të jenë toleruar. Nuk e di çfarë duhet më vëmërot bëj më tepër se sa që dëmtoj qytetarët forma ndryshme dhe çfarë duhet bëj edhe vetë lesë dhe më, por edhe faktori shqiptar duhet të ndërmjetësojnë mes vete dhe të shkëputet njëherë për gjithmonë situata e grindjeve mes partive politike, sepse faktikisht atë grindjet e tyre i viktimizon vetë qytetarët. Atëre, ka një pytje për fund, sepse nuk kemi kohë më tepër. Zonja Zana, si pas jush, sa kohë duhet Maqedonisë për të bërë reforma, për të bindur faktorin ndërkombëtar se ja jemi në rrugë të drejtë? Sa kohë duhet? Duhet të filloj me reformën. Mm-hmm. Si pas jush, me keqardhje, do me thonë, do konstatoj se s'kemi filluar, se dhe profesori Gordan Kajalgjev, do me thonë, një nga arsyet pse thatë që do jep dërheqje, nga që ai vetë është pjesë i këshillit, edhe ai e konsideron si thjesht një dekor të ministrisë edhe qeverisë. Do me thonë, për fat të keq kemi tendenca të nisim si që ishte, do me thonë, puna me prokurorin speciale, si që është tani me këshillin për reforma në gjyqësi, do me thonë, i nisim punët ende pa mu i definuar në qëfar kahje do shkojnë. Edhe do me thonë, kjo nuk mi jep shumë shpres, duhet të miremi me më seriozisht, do me thonë, me këtë qështje, duhet kemi një, pasi profesori tha që faji është kolektiv, edhe përgjithësia duhet jetë kolektive. Do me thonë, duhet të mendojmë për të ardhmen e gjithë shoqërisë, edhe e jo çdo kush që vjen në pushtet ose që është në gjyqësor, mendon vetëm për përfitime personale. Edhe në përgjithësi, do me thonë, të ne kështu funksionojnë sende. Çdo kush që vjen në pushtet, para i shef interesat e veta personale, e pastaj, do me thonë, të qytetarëve. Njëherë kjo duhet ndryshuar pa tjetër, e pastaj në shofim. Mendoj se kemi kapacitetin që të ecim shpejt me reforma, me gjithat duhet vullnet, duhet seriozitet në punë, edhe duhet definuar gjërat. Profesor, si pas ju shkurt, sa kohë i nevojitet Maqedonisë për të filluar? Po, për të filluar. Po. Për realisht, për të bindur faktorin dhe mundësin për të bërë reforma, qytetarët u a dhanë mundësin. Mm-hmm. Dhe prandaj pat dhe ndryshim. Mirë po, është edhe pjesa e ditë që mund të analizohet, këtu personalisht mendoj, është mendim personal, që Maqedonia u ndihmua në aspektin politik, përse përket zgjedhjes së ngërshit politik, dhe ishte fatmirësia jone e gjithëve. Mirë po, realisht, deri tash ne, si qytetarë, nuk shoh që ka dhe ndonjë ndihmë pak më e përshpejtuar që i nevojitet Maqedonisë, për arsye se ka shumë institucione që janë gjithsom funksionale dhe pikërisht është ana materiale. Unë besoj që Maqedonia duhet të ndihmohet në aspektin financiar, që të dalë nga situata drejt për së drejt qytetarët të ripozicionojnë një frymë më ndrysh. Dhe nëse nuk do të ndodhë ndihma ekonomike pak më e përshpejtuar, ju garantoj që nuk qytetarët akoma nuk ndjejnë dhe nuk shohin ndonjë ndryshim, përveç se deklaratave që mund të ndodhë. Nëse fillojmë ne të jepet mira materiale mbas projekteve, atëherë duhet të themi se ka projekte 5 vjeçare, 10 vjeçare dhe kështu me radhë. Besoj që edhe ne duhet të kërkojmë edhe ndihmë nga faktori ndërkombëtar për çështje të cilat të gjejë forma më e lehtë e ardhjes dhe shlirjes së disa detyrimeve që kanë ndodhur ndaj qytetarëve, ku dihet se paralelisht me vështirësitë politike erdhi në para kolapsit edhe vetë ekonomia. Dhe ekonomia e Maqedonisë realisht ka nevojë për një ndihmë e cila do të ishte forma ka Bashkimi Evropian, forma ndryshme, ndoshta edhe ka dhënë një qëm që i njohë drejt për së drejti çështjet financiare. Ndoshta edhe për ato ndihmësa financiare, ndoshta duhet të plotësohen disa kritere kushte. Është fakt që kriteret, nëse ashtu thuhet që Maqedonia ka plotësuar gjitha kriteret, nëse është e vërtetë ajo siç na premtojnë dhe na bindin neve si qytetarë se Maqedonia ka plotësuar gjitha kushtet, mirë po është problemi çështja e emrit. Atëherë nëse janë të plotësuara gjitha kushtet, atëherë nuk duhet qytetarët të viktimizohen vetëm për çështjen e emrit. Ja, sepse janë pikat ndryshme, jo,
Ne flasim bas analizave që indëgjojmë deklaratat që jepen dhe mënyra se si trajtohen problemet politike dhe ato ekonomike. Po, mirë, ka që ishte koha për sonte, unë ju falenderoj për pranin tuaj në argument. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën ndoqët. Deri në argumentin e radhës, natën e mirë dhe mirëmbrëmje.